Etika dhe normat islame. Mustafa Tërniqi. Etika dhe normat e selamit dhe e përshëndetjes. Allahu i lartësuar në Kur'an thot: Kur ju përshëndet dikush me respekt, ktheheni me një përshëndetje më të mirë, ose në të njëjtën mënyrë. Padyshim, Allahu llogarit çdo gjë. Surja Nisa 86. Nga Enesi transmetohet se profeti alayhi selam ka thënë: Vërtet selami është një nga emrat e Allahut që ka vendosur në tokë, prandaj përhapeni selamin mes jush. Transmetoi Buhariu në El Ebedul Mufred. Nga Abdullah ibn Mesudi përcillet se i dërguar i Allahut alayhi selam ka thënë: Vërtet selami është një nga emrat e Allahut që ka vendosur në tokë, prandaj përhapeni atë mes jush. Vërtet muslimani kur kalon te disa njerëz dhe ju jep atyre selam, ka një shkallë më shumë në vlerën e shpërblimit sepse u akujtoi selamin. E nëse ata nuk ja kthejnë selamin, do t'ja kthejë ai, që është më i mirë se ata. Transmetuan Taberaniu dhe Bezari. Nga Imran ibn Husajni shënohet se ka thënë: Erdhi një burrë te profeti alayhi selam dhe i tha: Esselamu aleikum. Profeti alayhi selam ja ktheu selamin, u ul dhe i tha: 10. Më pas një tjetër u ul dhe tha: 10. Më pas erdhi një tjetër dhe e përshëndeti: Esselamu aleikum wa rahmetullah. Edhe këtij ja ktheu selamin, u ul dhe tha: 20. Pastaj erdhi një tjetër dhe përshëndeti: Esselamu aleikum wa rahmetullah wa berekatu. Profeti alayhi selam ja ktheu selamin, u ul dhe tha: 30. Transmetuan Ahmedi, Ebu Davudi dhe Tirmidhiu. Nga Ebu Hurere, transmetohet se i dërguar i Allahut alayhi selam ka thënë: Nuk do të hyni në xhenet derisa të besoni, dhe nuk do të besoni siç duhet derisa të duheni me njëri tjetrin. Ati u tregoj diçka që nëse do ta veproni do të duheni mes veti, përhapeni selamin mes jush. Transmetoi Muslimi. Nga Ebu Umame, transmetohet se i dërguar i Allahut alayhi selam ka thënë: Njeriu më me përparësi tek Allahu është ai që fillon i pari me selam. Transmetuan Ebu Davudi dhe Tirmidhiu. Nga Abdullah ibn Amri transmetohet se një njeri e pyeti profetin alayhi selam: Cilat punë islam janë më të mirat? Ai tha: Të japësh ushqim për nevojtarët dhe të japësh selam atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Transmetuan Buhariu dhe Muslimi. Nga Enes ibn Maliku, përcillet se i dërguar i Allahut alayhi selam kur jepte selam e përsëriste 3 herë dhe kur fliste i përsëriste fjalën 3 herë. Transmetoi Buhariu. Nga Enesi transmetohet se profeti alayhi selam kur fliste e përsëriste fjalën 3 herë derisa të kuptoi dhe kur shkonte në vende ku kishte njerëz, i përshëndeste me selam 3 herë. Transmetoi Buhariu. Nga Ali ibn Ebi Talibi, përcillet se profeti alayhi selam ka thënë: Mjafton njëri prej një grupi njerëzish të jap selam, ashtu siç mjafton njëri prej të ulurve të kthej selamin. Transmetoi Ebu Davudi. Nga Xhabir ibn Abdillah shënohet të këtë thënë: Më dërgoi dërguar i Allahut alayhi selam për të kryer një punë, pastaj kur erdha i dhash selam, ndërkohë ai ishte duke u falur dhe më bëri shenjë me dorë. Kur mbaroi namazin më thirri dhe tha: Pak më parë më dhe selam, por unë isha duke u falur. Transmetoi Muslimi. Nga Suhejb ibn Sinani shënohet se ka thënë: Kalova pranë të dërguarit e Allahut alayhi selam kur ai ishte duke u falur. I dhash selam dhe e ma ktheu duke ma bërë me shenjë. Transmetuan Ahmedi dhe Ebu Davudi. Nga Abdullah ibn Umeri shënohet se ka thënë: I dërguari i Allahut alayhi selam shkoi në Kuba dhe u fal. Aty erdhën disa njerëz prej ansarve dhe e përshëndetën me selam kur ai po falej. E pyeta Bilalin: Si e ke parë profetin alayhi selam duke ia kthyer selamin ndërkohë që falej? Bilali tha: Ja kështu, dhe shtriu përpara pëllëmbën e tij. Xhafer ibn Auni, njëri prej transmetuesve, tregon formën e shtrirjes së pëllëmbës, të shtrirë me kurrizin e saj sipër. Transmetoi Ebu Davudi. Nga Ebu Hurere transmetohet se i dërguar i Allahut alayhi selam ka thënë: I hipuri në mjet i jep selam këmsorit, këmsori i jep selam të ulurit dhe pakica i jep selam shumicës. Transmetuan Buhariu dhe Muslimi. Në një version tjetër që e shënon Buhariu thuhet: Ai që është më i vogël i jep selam më të madhit, kalimtari i jep selam të ulurit dhe pakica i jep selam shumicës. Çfarë përfitojmë nga ajeti dhe hadithet? Çdo kush prej njerëzve që përshëndet një musliman prej etikës, e mira është që t'ia kthejë në të njëjtën formë ose madje edhe më mirë, edhe nëse përshëndetësi nuk është musliman. Bëhet fjalë për përshëndetjet që bëhen në formën e urimit. Përshëndetja më e mirë në mesin e muslimanëve është selami, sepse selami është njëri prej emrave të Allahut.
që duhet ta përhapi mes nesh, edhe se selami është përshëndetje në formën e lutjes, që do të thotë se muslimanët sa herë takohen ose ndahen nga njëri tjetri, luten dhe urojnë të mirën për njëri tjetrin. Duke qenë se selami është njëri nga emrat e Allahut, atëherë ai duhet të jepet në formën e shuar, pra eselamu aleikum dhe jo selam aleikum. Kjo formë e dytë lejohet, por forma e parë është më e mira për të zbatuar hadithin profetik. Në rastin e formës më të mirë të selamit, siç ceket edhe në ajetin kuranor, bëhet fjalë kur ne shtojmë lutjen. Për shembull, kur dikush thot eselamu aleikum, i përgjigjemi me aleikum selam wa rahmetullah. Muslimani që jep selam nuk do të meritoj sevape vetëm për dhënien e selamit, por edhe për arsyen se ai u bë shkak për rikujtimin e të tjerëve. Sevapet e selamit shtohen sa herë shtohen dhe fjalët e urimit dhe lutjes. Në selamin e thjesht, eselamu aleikum, përfitohen 10 sevape. Nëse shton ue rahmetullah, shtohen edhe 10 të tjera, dhe nëse shtohet ue berekatu, përfitohen edhe 10 të tjera. Kjo është shifra minimale e sevapeve, sepse në hadithet profetike është përmendur se ajo mund të shumëfishohet në shumëfishime që i di vetëm Allahu. Andaj nuk duhet neglizhuar, por të jepet selami i plot për të përfituar më shumë bekime dhe selame nga Allahu. Selami është një nga shenjat e dashurisë reciproke mes muslimanve, prandaj në dhënien e selamit duhet patur parasysh se lutja nëpërmjet tij duhet të jetë e sinqertë dhe të synohet vëllazërimi dhe uniteti, sepse kjo gjë është nga shkaqet që të shpihen në xhenet. Muslimani më i mirë, më i afërt me Zotin dhe më me shumë sevape është ai që nuk pret t'i japin të tjerët selam, por mundohet t'i jap vetë selam i pari. Muslimani i vërtet është ai që nuk u jep selam vetëm atyre që i njeh dhe nuk pret selam vetëm nga ata, por e përhap emrin e Allahut dhe përshëndetjen islame të çdo njeri musliman, pa marr parasysh e njeh apo nuk e njeh, ndërkohë kjo llogaritet ndër punët më të mira në islam. Kur dikush vëren se njerëzit janë shumë, ose mendon se selami nuk është dëgjuar dhe shikon të nevojshme, mund të jap selam në mexhlise apo kuvende të ndryshme deri në 3 herë. Më shumë se 3 herë nuk është më e nevojshme. Nëse takohen dy grupe muslimanësh, është e mjaftueshme që njëri prej tyre të jap selamin dhe njëri prej palës tjetër t'ia kthejë selamin. Pra një selam është i mjaftueshëm për të gjithë. Nëse dikush i jep selam dikujt që është në namaz, nuk duhet t'ia kthej me zë përderisa është brenda procesit të adhurimit, por mjaftohet duke shtrirë dorën para me kurrizin e pëllëmbës sipër, dhe ky konsiderohet në ato momente kthimi i selamit. Ndërkohë nuk është e preferueshme t'u japim selam të tjerëve kur ata janë duke u falur. Kur takohen dy musliman, sevapin më të madhe ka ai që përshëndet i pari me selam, kur janë të dy në të njëjtën pozitë ose në të njëjtën mosh. Përndryshe më i vogli duhet i jap selam më të madhit, i hipur në mjet këmsorit, këmsori të ulurit dhe pakica shumicës. Ky sunet profetik na tregon se më i vogli tregohet modest dhe respekton më të madhin. Këmsori jep selam të ulurit, sepse është ai që do të futet në mexhlis apo kuvend nëse do. Kështu edhe i hipuri në mjet respekton mexhlisin apo kuvendin dhe ruan veten e tij nga mendje madhësia. Të njëjtën gjë bëjnë ata që janë më pak kundrejt mexhlisit apo kuvendit, ku janë shumicë. Ruajnë modestinë e tyre duke dhënë selam dhe duke treguar respekt për shumicën. Këto rregulla profetike duken të thjeshta apo të papërfillshme të shumë njerëz, mirë po në të vërtetë ato janë të rëndësishme.